për të ngrënë krimineli bu. Ne mbani me bu krimineli, krimineli ne na bëri atë që s'na e priste mendja. Na pyeste, e gjetë djalin, thoshte vinte na pyeste, po ne nuk na shkoi mendja, na pyeste, e gjetë djalin. Ne djalin e bente sikur flisën telefon, ka humbur djali shoku thoshte e gjeni, bente sikur flisën telefon aty sy ton. Po shiqy që ishin kamrat e shtëpisë ton, që e nxorën të drejtën. Që e nxorën të drejtën e djalit nga anë e bicikletës, e djalin ai kush e di ku do na e kishte hedhur natën, ne nuk do kishim as kufomën. E djalit. Ja, ky është shteti jo. Varje, nuk ka varje për këta kriminel. Për këta mostra, nuk ka varje se nesër e bëri ky, pas nesër ta biti kush tjetër, se thot, unë do vete në burg, atje unë do ha. Do haj me taksa tona prapë, ne do punojmë prapë për atë kriminelin atje. Se në atë shtëpi që ishte ai, as krevat, as buk, as ujë. Ai aty është si në hotel. Ai është si në hotel me të ngrënë, me të pirë, me të fjetur, me çapizat mira. Ai atë kërkonte të futesh brenda, të hante një pjatë gjell. Kërkonte të bënte një vjedhje, jo të na mirte djalin e nga gjiri jon. Do të krevat në burg. Në koment, se çfarë do bën? Do ta presim, do ta presim. Atë e dim ne se çfarë do bëj. Do ta presim më çdo ditë. Pesë herë di sot do vi nesër, një ditë do vi, do ta gjykoj gjykatë fjerit siç e gjykoj para shumë vitesh. E ta nxjerri prapë. E mund tjetë risku i çdo fëmije tjetër, edhe i ju. Mateo Angel, ku futesh në gropa i Angel i vogël? Mateoa. Mateoa rritesh e zbukurohesh çdo ditë. Mateoa ishte një gonxhe e pa qelur. A që e ka rritu nene shkret, me sakrificat mdhaja dhe nena dhe babaj si si shikoni vetë. Ikni që në mëngjes e vinin pas dite nga puna për të mbajtur ata dy fëmi. Me gjak, me sakrificë të madhe. E të vi një dore kriminelit, një dore malkuar, e të na marrin djalin nga gjiri jon, është e pafalshme, vetëm varje duan për atë, asgjë më shumë nuk duan, vetëm varje, kaq. Të qohet më i gjithë popli, qohet i gjithë popli për protest, për atë angjullin e vogël, se kemi dhimbje shumë madhe, shumë të madhe, na qanë dhemra, se lotët na janë tharë, kemi tre ditë, na janë tharë lotë, s'kemi më lotë, vetëm të hysh në zemra tona e di çfarë dhimbje është. Asgjë më shumë, vetëm varje, për atë monster, për atë kriminel. Edi Rama del dhe thot s'ka, nuk ka ligj me varje, po pse mor kryeministër? Sot e bëri tek ne, nesër do ta bëjë dikush tjetër. Pse të lëndohet një nën tjetër siç jemi lënduar ne? Pse?